Argjendari Piro, nuk e dim se do ishte kjo spektakël pa shkëlqimin e veprave të tua, bijuteri, kupa, durata personalizuara dhe kjo kupë sonte do të shkojë për muzikën shqiptare, për koreografitë shqiptare, për ju të dy. Ana dhe Albi, mbyllet Best With Me Albania në televizionin Klan, televizionin gjithë shqiptar dhe vazhdon transmetimi Opinion. Natën e mirë dhe faleminderit që bazuat me ne sonte. Vetëm gëzime dhe vazhdime. Muzikë.